21 marsi shënon ditën botërore të sindromës Down, një ditë që i kushtohet ndërgjegjësimit, planimit dhe vlerësimit të dallimeve që na bëjnë unik si shoqëri. Kjo ditë nuk është vetëm një simbolik në kalendar, por një thirrje për më shumë mirëkuptim, më shumë dashuri dhe mbi të gjitha për më shumë përfshirje në jetën e përditshme të personave me sindromën Down. Në këtë kuadër, në Strug u organizua një aktivitet simbolik në bashkëpunim me komunën e Strugës, ku pjesë u bën edhe fëmijët e qendrës Care for Disabled Kids. Qëllimi i këtij organizimi ishte i thjeshtë, por me rëndësi të madhe, të sjellë më afër komunitetin dhe të përcjellë një mesazh të qartë për pranimin dhe barazinë. Në këtë qendër, përditshmëria nuk është thjesht një rutinë, ajo është e mbushur me emocione, me sfida, por mbi të gjitha me dashuri të sinqertë. Fëmijët që frekuentojnë këtë qendër nuk sjellin vetëm nevoja për mbështetje, por edhe një botë të pasur ndjenjash që shpeshherë na mëson më shumë se sa mund të mësojmë në teori. Me energjinë dhe ngrohtësinë e tyre, ata sjellin një dritë të veçantë në ambient ku qëndrojnë. Me atë një kromozom më shumë, ata nuk kërkojnë më shumë nga jeta, por japin më shumë dashuri, më shumë sinqeritet dhe një forcë që prek çdo kënd që i takon. Aktiviteti organizuar në kuadër të kësaj dite u pasurua edhe nga bashkëpunimi me organizatën Youth for Struga, një grup i të rinjve që po dëshmojnë se ndryshimi fillon nga vullneti për të dhënë dhe për t'u angazhuar. Së bashku, ata realizuan aktivitete kreative, ku ngjyrat, buzëqeshjet dhe energjia pozitive u bën pjesë e një historie të bukur bashkëpunimi. Përmes punimeve të ndryshme artistike, fëmijët patën mundësinë të shprehin veten e tyre, të tregojnë kreativitetin dhe të ndihen pjesë e një grupi që i pranon dhe i vlerëson. Këto momente nuk ishin thjesht aktivitete, por ura që lidhin njerëzit duke forcuar ndjenjën e solidaritetit dhe përfshirjes. Punimet e realizuara në këtë aktivitet u prezantuan në një bazar të organizuar në qendër të qytetit, ku qytetarët patën mundësinë jo vetëm të shohin nga afër kreativitetin e fëmijëve, por edhe të kontribuojnë në mbështetje të tyre. Ky bazar u kthye në një simbol të bashkimit, ku secila blerje mori një kuptim më të thellë, duke u shndërruar në një akt solidariteti. Por, për te aktiviteteve dhe organizimeve, realiteti i përditshmërisë mbetet një sfidë. Personat me sindromën Down dhe nevojat të tjera të veçanta kanë nevojë për mbështetje të vazhdueshme, për shërbime profesionale dhe për një shoqëri që i pranon pa paragjykime. Prindërit e këtyre fëmijëve shpesh përballen me vështirësi të shumta, duke filluar nga mungesa e mbështetjes institucionale deri tek paragjykimet në shoqëri. Për këtë arsye, roli i qendrave ditore është jetik, pasi ato ofrojnë jo vetëm terapi dhe zhvillim për fëmijët, por edhe një mbështetje të rëndësishme emocionale për familjet. Ndërgjegjësimi mbetet një nga shtyllat kryesore për ndryshim. Shoqëria jon ka bërë hapa përpara, por ende ka nevojë për më shumë informim dhe sensibilizim në mënyrë që personat me nevoja të veçanta të mos shihen si të ndryshëm, por si pjesë e barabartë e komunitetit ton. Dita botërore e sindromës Down na rikujton se bukuria e vërtetë qëndron pikërisht tek dallimet tona. Ajo na mëson se një shoqëri e shëndetshme nuk është ajo që i bën të gjithë të njëjtë, por ajo që i pranon dhe i vlerëson të gjithë. Mesazhi që vjen nga kjo qendër dhe nga ky aktivitet është i qartë. Përfshirja nuk duhet të jetë një zgjedhje, por një standard, sepse një shoqëri që kujdeset për më të brishtët është një shoqëri më e fortë për të gjithë. Dhe ndoshta, pikërisht nga këta fëmijë kemi më shumë për të mësuar, për dashurinë pa kushte, për sinqeritetin dhe për gëzimin e thjeshtë të jetës. Vlera që shpesh i harrojmë në ritmin e shpejtë të përditshmërisë. 21 marsi është një ditë reflektimi, por edhe një kujtesë se puna nuk mbaron këtu. Ajo vazhdon çdo ditë, në çdo veprim të vogël, në çdo gjest pranimi dhe në çdo mundësi që u japim këtyre fëmijëve për të qenë pjesë e barabartë e shoqërisë sonë. Po ndoqet edhe një kronike e cila lidhet me 21 marsin, ditën botërore të sindromës Down, por gjithashtu edhe pat edhe disa pamje të shkurtra nga eventi i cili u mbajt pikërisht për ta shënuar këtë ditë, një event për të cilin ne sot do të flasim këtu në studio, por gjithashtu siç e lajmërova edhe më herët, do të flasim edhe për qendrën Care for Disabled Kids që është në Strug, një qendër që tashmë ka disa vite që punon pikërisht me këta fëmijë dhe në fakt bën aktivitete të shumta. Unë këtë temë do ta flas me Selma Azizin, e cila është edhe vullnetare në këtë qendër, aktiviste gjithashtu tek rinia, pra tek organizata e të rinjve Youth for Struga, dhe do të flasim të gjitha nga pak se si është themeluar kjo qendër, aktivitetet të cilat i bëjnë, por fillimisht do të fokusohemi sigurisht tek eventi. Selma, mirë se erdhe, faleminderit shumë që je pjesë e emisionit Prizma. Përshëndetje Ilmie, faleminderit shumë për ftesën, kënaqësia është e imja. Kënaqësi për mua sigurisht. Selma, ne e pam edhe këtë kronikën pak a shumë, edhe disa pjesë të shkurtra nga eventi i cili u mbajt për të shënuar ditën botërore të sindromës Down, një event shumë i bukur, kishte shumë plot fëmijë, kishte shumë qytetarë të cilët e pritën shumë mirë edhe këtë event. Më thuaj pak cili ishte mesazhi që u përcoll përmes këtij eventi. Po,
Si që edhim, 21 marsi shënon ditën botërore të sindromës Down dhe në kuadër të kësaj dite, në qendër të qytetit të Strugës, është organizuar një event ndërgjegjësues, ku janë mbledhur të gjithë qytetarët, nxënësit, kanë bërë një program interesant dhe në të njëjtin event kishte në kuadër të këtij eventi kishim edhe një bazar simbolik, me që rast u ofruan në shitje produktet që kishin punuar fëmijët e qendrës Care for Disabled Kids. Përpos kësaj, në këtë event u bë kalimtarët dhe qytetarët mundeshin që të dizajnojnë të qorapet, kishte qorape ku mundeshin të dizajnojnë dhe të ngjyrosin gjëra që ato duan. Mbi gjitha, mesazhi që u përcoll me këtë event ishte rritja e ndërgjegjësimit tek qytetarët për mbështetje, për krahje dhe pranim të personave me nevoja të veçanta. Sigurisht, sepse ato janë pjesë e barabartë të shoqërisë sonë, kështu që duhet të rritet ndërgjegjësimi. Besoj që kemi përparuar pak a shumë edhe në këtë aspekt, megjithatë nuk është asnjëherë mjaftueshëm. Sa është e rëndësishme që këto ditë mos mbeten vetëm simbolike, po tamam të jenë në veprime, ashtu siç u bë edhe eventi, sepse aty ishte ndërmarrë diçka në veprim, pra ishin bërë disa gjëra, kishte një bazar ku sigurisht me paratë të cilat u mlodhen duke ushitur ato produkte të cilat i kishin bërë vetë këto fëmijët e qendrës, sigurisht ato shkonin edhe në mbështetje të fëmijëve dhe të qendrës. Po, e vërtet. Është shumë e vërtet që këto mos besin vetëm simbol, po të kthehen në veprime, sepse nëse hapi i parë është ndërgjegjësimi, hapi edhe më i rëndësishëm do ishte që neve si shoqëri të krijojmë të jemi më gjithë përfshirës dhe më mbështetës ndaj personave me nevoja të veçanta. Me rast si që përmende edhe ti, u bë një bazar simbolik ku ofruan në shitje produktet që kishin punuar vetë fëmijët, së bashku me të rinjt e organizatës Youth for Struga, do e përmend këtë më vonë, po. Produktet ishin çanta të qepura nga vetë fëmijët, gjithashtu dhe të dizajnuar nga ato, aksesuar të ndryshëm, që u pritën gjithashtu shumë mirë edhe nga qytetarët e Strugës, me që rast ato kanë shprehur mbështetje për këto fëmijët, jo vetëm me blerjen e produkteve, por në të njëjtën kohë edhe me prezencën e tyre, ku ajo lumturia dukeshte që në fytyrat e fëmijëve, sa të lumtur ishin nga prezenca e qytetarëve të Strugës atë ditë. Shumë e vërtet, dhe duke qenë se ti je pjesë e kësaj qendre dhe çdo ditë sigurisht bën punë vullnetare tek qendra dhe çdo ditë i sheh ato fëmijë, tashmë ti i njeh shumë mirë. Si ishte reagimi atyre në përgjithësi, te që ishin të lumtur, po si ishte reagimi atyre në përgjithësi kur u tha që ne do dalim, sot do ta kemi këtë aktivitet dhe për gjithë eventin, si i pe ato? Ishin shumë të lumtur, ishin me vërtet shumë të lumtur, janë ndjenja ndoshta edhe të papërshkrueshme, kur u tham që atë ditë do dilni në qendër dhe do ketë një bazar ku do jeni dhe juve, ishin me të vërtet shumë të lumtur. Fëmijët janë fjalë me të vërtet që nuk mundem edhe t'i përshkruaj, ndoshta duket edhe nëpër fotografi edhe nëpër video si ka qenë ajo energjia e tyre dhe çdo gjë si është pritur nga ana e fëmijëve. Sigurisht. Aktivitete të shumta bëhen te qendra. Ky është vetëm një aktivitet një event i cili sigurisht e shënoi ditën botërore të sindromës Down, megjithatë i shohim edhe fotografit, aktivitete të shumta ka qendra dhe ne do të flasim për të gjitha këto, sepse dua që të fokusohemi përveç pjesës, pra folëm pak për eventin, përveç pjesës së eventit, dua të fokusohemi pak tek qendra, pra tek Care for Disabled Kids, një qendër e cila ka ardhur me sa di, po do na shpjegosh ti më shumë detaje për këtë, ka ardhur nga si ide e një personi të vetëm, i cili vendosi që të sjellë këtë qendër dhe të ketë një qendër ditore ku fëmijët të cilat janë me aftësi të veçanta të kenë ku ta kalojnë ditën. Më thuaj tash na trego pak për të gjithë ato që na ndjekin, si erdhi ideja e kësaj qendre, si u krijua kjo qendër? Po, iniciativa për të formuar qendrën Care for Disabled Kids ishte e Ergin Borovës dhe Edi Qela, pra bashkëthemeluesit e kësaj qendre. Iniciativa fillimisht ka ardhur nga Ergin Borova, me që rast ka ardhur me një ide për të realizuar një gjë që do të rjekte vëmendjen e qytetarëve, në të njëjtën kohë që edhe ai e ka pasion. Dhe me që rast ai ka bërë një maraton noti në vitin 2021, faktikisht pas një viti trajnimi, në vitin 2021 ka realizuar një maraton noti me prej përafërsisht 14 kilometra, në formë sensibiliteti sigurisht, dhe në 21 dhjetor të vitit 2022 janë hapur dyert e qendrës Care for Disabled Kids për herë të parë. Por angazhimi nuk ka mbaruar vetëm me kaq, sigurisht që Ergin Borova ka realizuar një maraton noti edhe për herë të dytë në vitin 2024, me që rast ka notuar diku 23 kilometra përsëri.
për të mos humbur vëmendjen e kësaj kauze, sigurisht dhe e kam patjetër ta them që rolin kyç në formimin e kësaj qendre kanë të dy bashkëthemeluesit, si Edi Qela nga aspekti ligjor dhe organizativ derisa ka ardhur në formimin e kësaj qendre, si dhe Ergin Borova që është iniciatori kryesor të them me formimin e kësaj qendre. Shumë e vërtet, në fakt dy persona të cilët duket që janë shumë të përkushtuar pikërisht për këtë qendër, një qendër e cila ka qenë shumë e nevojshme për qytetin e Strugës, sepse ka pasur një të ngjashme të tillë në qytetin e Strugës, por që u mbyll dhe këto persona në fakt mbeten pa një qendër ditore, kështu që erdhi bashkë në kohën, mendoj që në kohën e duhur dhe tashmë janë bërë disa vite që funksionon dhe po i shohim aktivitete të shumta, këto persona të cilët janë gjithmonë të lumtur për të qëndruar aty. Sa persona trajtoni momentalisht në qendër, sa persona janë, cilat janë grup moshat e këtyre personave? Po, momentalisht në qendrën tonë janë të regjistruar 20 fëmijë, 20 persona, por 15 prej tyre janë të rregull, duke qenë se disa prej tyre fatkeqësisht nuk kanë mundësinë për të ardhur për arsye mungese transporti. Me çrast kryetari aktual i komunës së Strugës, zotri Mendi Qyra, ndaj të cilit shkon edhe një falënderim i veçantë, ka ardhur me një zgjidhje konkrete për të siguruar transport për këto fëmijë që nuk kanë mundësi për të ardhur. Fillimisht do bëhet për disa fëmijë, ndërsa më vonë do shihet që të kyqen edhe të tjerët fëmijë. Në këtë rast dua të them që në grup mosha, prej kur fillon prej kur munden që të vinte qendra janë prej 14 plus, do me thënë pasi që kanë përfunduar shkollimin fillor, ato që kanë pas mundësi për ta përfunduar normal, jo të gjithë, pasi përfundojnë vazhdojnë tek qendra Care for Disabled Kids për arsye pa mundësie për të vazhduar më tej me shkollimin. Dhe sigurisht këtu bëhen aktivitete të shumta si edukative, po ashtu edhe kreative, praktike, me që rast ndikojmë në zhvillimin e aftësive dhe në zhvillimin e integrimit të këtyre fëmijëve në shoqëri. Sigurisht. Sa qëndrojnë, është qëndrim ditor, sigurisht. Janë gjatë gjithë ditës aty edhe... Janë prej orës 8 deri në orën 4 të qendra. Në çdo ditë, do me thonë prej të hënës deri ditën e premte, funksionon qendra me këtë orar. Po, sigurisht, një pjesë të madhe të ditës e tyre, sigurisht e kalojnë edhe në këtë qendër. Cilat janë nevojat më të shpeshta që kanë pikërisht edhe fëmijët ose që ka qendra në përgjithësi, përveç mbështetje, sepse e përmende ka edhe mbështetje institucionale, duke qenë se kjo është një organizatë jo profitabile sigurisht për kujdesin e këtyre fëmijëve, por që ka nevojë për mbështetje dhe duhet ketë nevojë edhe për mbështetje institucionale, edhe për mbështetje edhe të qytetarëve sigurisht. Cilat janë ato nevojat më të veçanta pikërisht për këtë qendër? Po, unë e kisha theksuar ndoshta si nevojë më të veçantë pak më shumë mbështetje nga qytetarët, duke qenë se ka ndryshuar mentaliteti deri diku nga aspekti i pranimit të këtyre personave, por mendoj që një ndër nevojat edhe më të rëndësishme do ishte më shumë mbështetje nga ana qytetarëve. Sigurisht përpos nevojave financiare, resurseve, çdo gjë që ka nevojë një qendër, mendoj që ndoshta më e rëndësishmja do ishte edhe më shumë mbështetje nga ana e qytetarëve për këtë qendër. Sepse duhet të jetë edhe mbështetja morale sigurisht edhe për ato fëmijët, përveç mbështetja financiare, mbështetja institucionale që ka nevojë sigurisht edhe për donatorë edhe për gjëra të tjera sepse duhet që të funksionojë. Cilat janë edhe shërbimet përveç aktiviteteve që ju bëni, cilat janë shërbimet që u ofrojnë edhe pikërisht edhe këtyre fëmijëve të cilët janë pjesë e qendrës? Po, sigurisht këtu në qendër ofrojnë edhe shërbime si për shembull këto fëmijët që vizitojnë qendrën, kanë 2 vakte ushqimore, pra mëngjesin edhe drekën, dhe këto gjithmonë bëhen në konsultim me nutricionist. Përpos këtyre vakteve, sigurisht aty ofron qendra edhe aktivitete qofshin edukative, kreative, si ashtu edhe ato praktike. Nga ato praktike, çfarë kisha pas qejf të theksoj, është që një gjë shumë interesante që fëmijët për shfrytëzuesit e qendrës tonë kanë mësuar edhe të qepin, pra kanë makina për të qepur aty dhe disa prej tyre që janë në gjendje më të mirë sigurisht, kanë mësuar edhe të qepin në trajnim me edukatoret që i ka qendra dhe kanë krijuar shumë punime interesante, si për shembull çanta që vetë se ishin edhe në shitje në bazarin simbolik për Down syndrom. Krijojnë kështu produkte dhe kemi pasur një kërkesë edhe nga Holanda për qepje të çantave, me që rast kemi bërë një numër të madh
të çantave dhe i kemi dërguar andej, ndërsa pastaj parat që nga shitja e produkteve ka shkojnë direkt tek fëmijët, gjithsesi tek ato që i kanë punuar ato punime. Kjo në fakt shumë gjë e bukur, edhe kjo mirë që e përmendë këtë pjesën e Holandës, shumë gjë e bukur dhe mbase një ide tjetër mund të jetë që këto punime të jenë pjesë e bazarit edhe ditëve tjera, jo vetëm bazaret në ditët e shënuara, po pse jo, ne kemi për shembull tek pjesa e tregut të Gjelbërt, ka edhe pjesë ku ka edhe veshje, ka gjëra të tjera, kështu që pse jo, le të jetë edhe kjo një ide, mund mbase në të ardhmen edhe mund të bëhet edhe kjo, ku do të shiten dhe parat sigurisht do të shkojnë edhe për ato fëmijë ose për familjet e fëmijëve. Ti ka sa kohë që je pjesë e kësaj qendre, dhe më thëmë vullnetare në këtë qender? Unë në fakt punën e qendrës e kam ndjekur prej gjithmonë, prej kur është hapur. Po, prej kur është hapur. I kam pas inspirim të dy themeluesit e qendrës, Edin edhe Erginin. Gjithmonë më ka pëlqyer puna që kanë bërë ato, por më seriozisht jam kyçur ka diku 3 muaj të them si PR i qendrës, ku jam e angazhuar edhe për promovimin e aktiviteteve që bëjmë në përjetet sociale, angazhim me organizatat edhe me mediat, pra punën e brendshme. Prandaj je sot këtu. Prandaj je sot këtu sepse ti e bën sigurisht edhe PR-in e kësaj qendre. Ka edhe vullnetar të tjerë. Pra shohim gjatë gjithë kohës, domethënë edhe te fotografit, shohim njerëz të ndryshëm të cilët janë pjesë e qendrës sepse ka të rinj të cilët interesohen. Si e sheh ti, duke qenë se edhe ti je pjesë e një organizate, Youth First Rruga, që është një organizatë për të rinjt, që ne së shpejti do ta kemi në Prizma në fakt edhe për këtë, sepse kanë bërë aktivitete të shumta. Si e sheh edhe këtë pjesë, domethënë rinia, sa është e interesuar për të bërë punë vullnetare pikërisht në këtë qendër dhe për të bërë bashkë me këta fëmijët? Po, rinia fatmirësisht shpreh shumë interes për punë vullnetare, sidomos në qendrën tonë, në përgjithësi edhe për aktivitete tjera, por për qendrën tonë ka shprehur shumë interes dhe jam shumë e lumtur, ndiem shumë mirë për faktin që rinia e Strugës tregon interes për gjëra të tilla. Unë u kisha bërë thirrje edhe më shumë vullnetar të kyçen në këtë mënyrë dhe po, siç the edhe ti, nëpër rrjetet sociale shpesh postojmë foto të njerëzve të ndryshëm që po bëjnë punë vullnetare, pra na kontaktojnë ne që duan të vinë për ndonjë aktivitet për të realizuar me fëmijët, zakonisht sigurisht këto janë më të rinjt të Strugës që duan ta bëjnë këtë, dhe normal gjithmonë vinë edhe bëjnë aktivitete të ndryshme si vizatime, xhirosje, gjëra të tilla që u tregojnë edhe shumë lumturi, energji pozitive u japin edhe shfrytëzuesve të qendrës sigurisht. Sigurisht edhe fëmijëve të cilët janë aty sepse i bëjnë bashkë edhe ato punimet, edhe vizatimet, edhe detyrat, gjërat të tjera. Sa ka ndryshuar, sepse the që qendrën e ke ndjekur që në fillim, që në hapje e ke ndjekur. Sa ka ndryshuar interesimi le të themi të rinjve, mbase tashmë ka më shumë interesim prej të rinjve për të bërë punë vullnetare aty, ose le të themi sa ka ndryshuar qasja e gjithë qytetarëve pikërisht për këtë qendër në krahasim me në fillim kur është hapur qendra? Po, ka ndryshuar shumë në fakt. Në fillim mund të them që njerëzit në një mënyrë i kanë parë këto njerëzit me nevoja të veçanta si më të ndryshëm, si më që nuk na takojnë, ndoshta edhe kështu gjëra, por fatmirësisht tani mentaliteti në përgjithësi ka ndryshuar në qytetin tonë, ndoshta kjo është edhe vetë ajo kjo ka ndodhur nga hapja e kësaj qendre, por edhe nga aktivitetet e shumta që realizojmë për ndërgjegjësim, për rritjen e ndërgjegjësimit dhe vetdijes së qytetarëve. Kështu që me këtë dua të them që të rinjt janë angazhohen shumë nga ky aspekt për të bërë punë vullnetare në për qendra të tilla për njerëz me nevoja të veçanta, duke dhënë kontribute të ndryshme. Shumë e vërtet. Keni edhe të punësuar, sigurisht qendra ka edhe të punësuar, ka edukator, ka psikolog nëse s'gaboj. Si jeni me stafin, me resurset, si po funksionon edhe në këtë aspekt qendra? Po, tek qendra jonë kemi të punësuar 4 edukatore, që dua patjetër edhe t'ua them emrat dhe t'i përshëndes, Shpresa Muaremi, Gordana Balloska, Sadife Vinca dhe Nurten Kala. Sigurisht dhe një menaxhuesin e qendrës Burim Mehmeti për punën e tyre të palodhshme që bëjnë çdo ditë me këto fëmijë. Është një mision të punosh me këto fëmijë. Në fakt, stafin që kemi vetë në qendër është i mjaftueshëm dhe ato bëjnë një punë të mrekullueshme çdo ditë me personat me nevoja të veçanta. Për momentin kemi, dua ta theksoj që
edhe nga aspekti financiar, kemi një përparim, mund të them, me mbështetjen e komunës së Strugës, kemi shumë më shumë mbështetje tani, me qrast me nënshkrimin e kontratës për vitin 2026 kemi edhe rritje të buxhetit për 50%, që është një ndihmë e madhe për zhvillimin e më tutjeshëm të qendrës tonë dhe aktiviteteve të radhës. Sigurisht, sepse duhet edhe pjesa e buxhetit për të bërë gjithë këto aktivitete, sigurisht që duhet dhe duhet të jetë funksionale, po sa ka përveç mbështetjes që thejmë mbështetjes institucionale, pra mbështetjes së komunës, sa ka mbështetje edhe nga donatorë të shumë, sepse ne njihemi sigurisht si popull, jo vetëm struganët shqiptarët në përgjithësi, po veçanërisht edhe struganët si popull të cilët janë, le të themi, shumë bamirës, edhe nuk kursejnë kur është puna sigurisht edhe për fëmijët me nevoja të veçanta, për shumë gjëra të tjera. Kështu që sa është edhe kjo mbështetja, le të themi, edhe financiare, sigurisht edhe nga donatorët, qoftë edhe nga, le të themi, mërgjimtarët tanë, sepse mërgjimtarët janë gjithmonë ata të cilët interesohen kur bëhet diçka e re në Strug, le të bëjmë edhe një, le të kontribojmë edhe një. E vërtet. Po, në fakt janë të shumtë ato që kanë shprehur interes për të bërë donacione për qendrën tonë, qoftë edhe ato qytetarët që jetojnë dhe veprojnë në Strug, por edhe ato në diaspor. Na kontaktojnë gjithmonë për të dhënë ndonjë donacion, ndonjë ndihmë, sidoqoftë që të jetë. Një falenderimi veçantë si do shkon për të gjithë ato që japin këtë kontribut. Janë të shumtë edhe ato të cilët e bëjnë këtë me një mision për të ngelur edhe anonim, të them. Kemi pasur dëshirë shumë herë që kam bërë vërtet donacione të shumta, flas një shumë për shumë të madhe parash, po, dhe kemi dashur që normal emrat e tyre të përmenden ose diçka, por ato nuk kanë dashur që të ngelen anonim që prej fillimit, se me atë qëllim që nuk e bëjun këtë për të promovuar ose diçka, por së fundmi po, kanë shprehur shumë qytetar edhe të Strugës, edhe të diasporës për të dhënë kontribut me zekatin e fitrit, që gjithashtu kemi bërë edhe një postim në rrjetet sociale për të gjithë ato që kanë shprehur interes dhe dëshirë për ta bërë këtë gjë, kanë mundur ta bëjnë përmes xhiro llogarisë bankare të qendrës Care for Sigurisht, Disabled po, her pas here kam parë që edhe në rrjetet sociale bëri thirrje nëse dikush dëshiron që të kontribojë në këtë mënyrë, ju e keni të hapur xhiro llogarisë. Më thuaj, sepse nuk të pyeta edhe për eventin, po edhe në përgjithësi në fakt për aktivitetet që i bëni, cilat janë reagimet edhe të familjarëve, sepse unë të paktën dje në aktivitetin që ishte që u dha aktivitetit që në fakt ishte dje, në Strug, i pash edhe prindërit e këtyre fëmijëve që ishin shumë të lumtur, dhe më thënë, së bashku me ato fëmijë edhe prindërit ishin shumë të lumtur, kur panë që shumë qytetarë ishin ndaluar aty, shumë qytetarë donin që t'i blenin, dhe më thënë, krejt interesoheshin të shohin se çfarë ka eventi, pjesa e qendrës së qytetit ishte e mbushur. Si janë reagimet e familjarëve në këto raste? Familjarët në këto rast janë shumë të lumtur, sigurisht, sepse përpos faktit që kjo qendër është në mbështetje të fëmijëve ose të them më saktë personave me nevoja të veçanta, është edhe një mbështetje shumë e madhe edhe për familjarët, duke qenë se një kohë të caktuar gjysmën e ditës këto persona kalojnë në këtë qendër, kjo është një ndihmë shumë e madhe për prindërit. Duke qenë se shumë prej tyre kanë pasur pamundësi kanë ardhur në situatë për të lënë edhe punët e tyre për të kujdesur për këto fëmijë para se të formoheshte kjo qendra, dhe sigurisht për çdo aktivitet që realizojmë prindërit janë gjithmonë shumë mirënjohës, shumë falenderues dhe shumë të lumtur, pra si që the edhe ti, dje në eventin që kemi realizuar për Down syndrom në qytetin e Strugës, ishin të pranishëm edhe prindërit, duke qenë se fëmijët nuk munden gjithmonë që të vinë vetë, e kanë patjetër të kenë prindërit aty. Duke shte që janë shumë të lumtur, edhe në për fotografi, edhe në për video kjo duket, por edhe vetë aty ne që ishim prezente pam lumturinë e tyre, buzëqeshjet dhe energji pozitive. Besoj janë edhe shumë mbështetës edhe në aktivitetet që ju vendosni t'i bëni, sepse ato e din që qendra sigurisht që do të bëjë më të mirën për fëmijët e tyre, kështu që besoj janë shumë mbështetës edhe në aktivitetet të cilat ju ndërmerrni për t'i bërë. E vërtet, shumë janë mbështetës në çdo aktivitet që kemi ndërmarrë deri tash. Na përkrahin sigurisht edhe ne jemi ato që gjithmonë konsultohemi me prindrit e fëmijëve, por edhe ato janë ato që gjithmonë janë mbështetës dhe janë këtu për të na përkrahur gjithmonë për
çdo aktivitet që kemi realizuar dhe për çdo aktivitet që besoj do ta realizojmë edhe në të ardhmen. Do t'jena aty sigurisht. Selma, ne do të vazhdojmë bisedën, por do të shkëputemi për hapësirë të shkurtër publicitare, pas publicitetit rikthehemi me bisedën. Kemi rikthyer dhe vazhdoj të qëndroj sigurisht me Selma Azizin, e cila është vullnetare, e cila është edhe aktiviste, sigurisht një vajzë e re që nuk ka nguruar të marrë pjesë në aktivitete të shumta që kanë të bëjnë me vullnetarizmin, gjë që përcjell sigurisht një mesazh për të gjithë të rinjt. Në fakt këto janë një grup të rinj në Struk që bëjnë punë të palodhur, punë shumë të mëdha dhe sigurisht këtë punë mundohen që pjesën e vullnetarizmit, një pjesë të vullnetarizmit ta çojnë pikërisht edhe tek qendra për të cilën flasim, Care for Disabled Kids, një qendër që siç e kam theksuam edhe ne më herët, funksionon prej disa vitesh dhe në fakt edhe ato po bëjnë punë shumë të mëdha për sa i përket edhe fëmijëve me aftësi të veçanta për t'i bërë sigurisht pjesë për t'i përfshirë sa më shumë në shoqëri, sepse sigurisht edhe ato janë pjesë e shoqërisë dhe janë pjesë e barabartë e shoqërisë padyshim. Selma, më trego pak të pyes sepse e përmendë pak a shumë se si u bëre pjesë e qendrës, megjithatë ti je aktiviste, si e lidh edhe këtë punën e aktivizmit, pra sepse si aktiviste merresh edhe me gjëra të tjera në qytet, merresh me aktivizëm për sa i përket edhe mjedisit, merreni me aktivizme të tjera të cilët doni të bëni ndryshime në qytet. Si e lidh këtë punën vullnetare me aktivizmin? Mendoj, a të ka lind ajo dëshira për të bërë këtë punë vullnetare edhe në qendrën pikërisht për aktivizmit që ke filluar të bësh edhe me Youth for Struga? Po, në fakt unë fillimisht kam nisur si aktiviste të Youth for Struga, që tani po fillon të funksionoj si një organizatë jo qeveritare, dhe mandej prej aty më ka lind edhe ideja për të kyçur edhe në aktivitete tjera. Faktikisht siç the edhe ti, me Youth for Struga organizojmë ngjarje, projekte të them më saktë ndryshme lidhur me mjedisin, me shkollat, me spitalet. Kemi projekte të ndryshme, por mos dal pe temës shumë. Ideja, dëshira që më ka lindur faktikisht kur fillimisht jam kyçur te Youth for Struga. Prej aty mandej siç thash edhe më përpara, unë gjithmonë e kam ndjekur punën e qendrës, e kam pëlqyer dhe gjithmonë kam dashur të jem pjesë aty, por tani këto 3 muajt e fundit jam kyçur më intensivisht në punën e qendrës si punë vullnetare, sigurisht, si PR i qendrës Care for Disabled Kids. Më thuaj pak, si është një ditë e zakonshme në këtë qendër për ty? Në momentin që shkon, si të presin edhe fëmijët të cilët mbase sigurisht të kanë mësuar në momentin që hyjnë në derë të si është një ditë e zakonshme për ty në këtë qendër? Një ditë e zakonshme për mua fillon në atë mënyrë që sigurisht pasi mbaroj punët e mia, e di që kohën të caktuar kur duhet të shkoj te qendra e fëmijëve dhe në momentin që hap derën e qendrës, mund ta ndjej atë energjinë pozitive, gëzimin e fëmijëve, buzëqeshjet e tyre, që më mbushin edhe mua sigurisht me shumë energji për të vazhduar edhe ditën më tej. Një ditë e zakonshme faktikisht aty fillon gjithmonë me bërjen e aktiviteteve që që janë planifikuar paraprakisht, gjithmonë me konsultim të edukatoreve që i kemi në qendër. Pas sigurisht gjithmonë mundohem që ta ndjek punën e fëmijëve, pra të shoh progresin e tyre gjatë realizimit të aktiviteteve brenda një dite. Çdo ditë varion, çdo ditë është e ndryshme, pra një ditë mund të ketë aktivitete edukative, ditën tjetër mund të ketë aktivitet kreativ, një ditë mund të ketë, siç thash, aktivitete praktike, ndonjë ditë mund të bëjmë aktivitete që ndikojnë ndoshta pak edhe në komunikimin, në motorikën e këtyre fëmijëve që janë pak në gjendje më të ulët ndoshta se të tjerët. Gjithmonë pra çdo ditë ndryshon, çdo ditë është e ndryshme prej tjetrës dhe në këtë mënyrë çdo ditë kam ndjenja të ndryshme aty me ato fëmijë dhe çdo ditë është motivim për mua edhe për të vazhduar më tej me aktivitetet e radhës. Çdo ditë është një ditë e re. Çdo ditë një ditë e re, po, pikërisht. Unë desha të të pyes në fakt edhe sa e rëndësishme është empatia pikërisht në këtë punë. Besoj që empatia është një gjë që ne duhet ta kemi gjatë gjithë jetës, na shoqëroj gjithandej, po që mendoj që në këtë punë duhet jetë mbase edhe më e theksuar, sepse mund të ndodhë që pikërisht këto fëmijë mundet në një moment, në një ditë nuk janë në gjendje për, le të themi, nuk janë atë disponimin për të bërë
diçka që ju e keni planifikuar për ta bërë dhe në këta momente si është ajo empatia sa e ndjeni që ato nuk janë në disponim, sepse mund na ndodhe edhe ne gjatë ditës që nuk kemi në disponim për të bërë diçka, kështu që do duhet ta ndryshojmë mbase plan programin. Sa e rëndësishme është empatia ndaj njëri tjetrit në këto situata? Në këto situata empatia mund të jetë edhe faktori më i rëndësishëm që duhet ne ta tregojmë ndaj këtyre fëmijëve si stafi që punon aty dhe unë ku përfshihem si vullnetare. Po, si që te edhe ti, ka ditë kur fëmijët mundet mos dijen atë shumë në qejf, mundet thjesht nga faktor të ndryshëm të ditës, mos jenë në gjendje të bëjnë ndonjë punim ose diçka. Jemi ne ato që duhet t'i kuptojmë këto fëmijë dhe të tregojmë sa më shumë empati, siç the edhe ti, që është një ndër faktorët më të rëndësishëm për mendimin tim kur punohet me fëmijë me nevoja të veçanta, duke qenë se unë vetë se punoj me ato fëmijë për 3 muaj dhe edhe para 3 muajsh i kam njoftur, por tani edhe më shumë nga afër, deri diku i kam kuptuar, atë mënyrën e tyre, edhe pse shumë prej tyre ndoshta edhe nuk mund të flasin, por edhe mundem ta kuptoj edhe heshtjen e tyre. Kështu që shumë faktor i rëndësishëm është kjo. Veç më keni filluar të njiheni me njëri tjetrin dhe e dini kush se çfarë do. Sa të ka ndryshuar edhe ty si person prej momentin që je bërë më aktive në këtë qendër? Sa të ka ndryshuar, le të themi, edhe rutinën tënde, sigurisht e the që për mirë motivohesh çdo ditë me gjëra të tjera, por sa të ka ndryshuar edhe si person për të qenë mbase më e qetë, për të qenë më e motivuar, për të pas më shumë kreativitet, sepse ndonjëherë kërkojnë edhe ideja për të qenë edhe kreative? Po, e vërtet është që mua puna me këto persona më ka ndryshuar shumë, si nga aspekti emocional, ashtu edhe nga aspekti kreativ si që ti, tani po vi me çdo ditë me ide kreative, dhe në përgjithësi rutina ime ka ndryshuar. E di që çdo ditë kur zgjohem, e di që duhet të shkoj tek qendra, duhet t'i vizitoj dhe duhet gjithmonë të vi me ndonjë ide të re aty me ndonjë ide të re për ta bërë së bashku me fëmijët. Kështu që në përgjithësi puna me personat me nevoja të veçanta është e vërtet që të ndryshon shumë si person. Edhe nga ana emocionale, apo? Nga ana emocionale patjetër, po. Sigurisht, gjë e bukur, sigurisht. Ne folëm pak më herët që ka ndryshuar, sigurisht ka filluar të ndryshojë mentaliteti në këtë aspekt, pra nuk është që hasim shumë paragjykime, siç ndoshta më herët kemi hasur paragjykime pikërisht për fëmijët me nevoja të veçanta, për personat e tjerë sigurisht që kanë nevoja të tjera të veçanta. Megjithatë ka ndryshuar, por nuk është në atë pikën base të paktën ashtu si e shohu, nuk e di nëse dakordohesh, nuk jemi ende në atë nivelin e duhur për sa i përket edhe kësaj, pra ndërgjetësimit, le të themi, nuk jemi plotësisht të ndërgjetshëm për atë se ato duhet të jenë pjesë e barabartë e shoqërisë tonë dhe duhet të ketë një përfshirje më të barabartë. Ke hasur në paragjykime, si e sheh shoqërinë tonë në këtë aspekt? Unë në këta aspekt mundem të them që shoh një ndryshim shumë të madh nga ajo që ka qenë më përpara dhe ajo që është tani. Më përpara këto njerëzit në përgjithësi qytetarët mund të them i kanë anashkaluar këto personat me nevoja të veçanta, pra i kanë parë më ndryshe se të tjerët, pra mund të them si më të ndryshëm se ne, domethënë janë nisur me atë dhe më pa fuqi kanë parë ato dhe tani mund të them që kanë ndryshuar mjaft këto gjëra, ndoshta gjërat që kanë ndryshuar lidhet edhe me hapjen e qendrës tonë, duke qenë se hapja e qendrës tonë ka ndikuar edhe më shumë tek ndërgjetësimi i qytetarëve dhe ndoshta edhe eventet që i realizojmë shumë shpesh për rritjen, edhe mesazhet që shpërndajmë për rritjen e ndërgjetësimit dhe vetdijes së qytetarëve. Mendoj që edhe kjo ka ndikuar mjaft që mentaliteti tek ne sadopak të ketë ndryshuar nga aspekti i pranimit dhe mbështetjes të këtyre personave. Po prap do e them, siç e thash edhe më përpara, që ende nuk kemi arritur në atë pikën që tamam të pranohen këto persona. Duhet edhe njerëzit, qytetarët në përgjithësi duhet të shprehin edhe shumë më shumë mbështetje dhe të ngrihet edhe sa më shumë vetdia e qytetarëve për këto persona. Për këtë arsye edhe neve si qendër do vazhdojmë edhe më tej me organizimin e eventeve të tilla siç ka qenë ajo për Down syndrom, ose një event si për shembull për ditën botërore të sëmundjeve të ralla, edhe në përgjithësi lidhim me ditët botërore.
për rritjen e ndërgjegjësimit. Pra siç e thash, duhet edhe edhe shumë të punohet për të arritur tek vetdia e qytetarëve. Sigurisht që ju do të vazhdoni edhe me mesazhet sensibilizuese dhe me aktivitetet, po edhe ditë të lumtura në fakt me sadi janë edhe ditët e festave. Për shembull ditën e ditëverës kishte disa punime, kishte disa fotografi që në fakt u shfaqën edhe me këto verore që i vendojmë ne sepse në rrugë festohet. Si presin edhe këto ditët e festave fëmijët? Janë shumë të lumtur. Në fakt i kuptojnë që kur shkoj unë, gjithmonë shkoj me ndonjë ide kreative për të realizuar diçka dhe janë shumë të lumtur. Gjithmonë janë duke buzëqeshur, ndihet ajo energjia e tyre. Siç e the, po, për ditën e verës kemi bërë një aktivitet interesant së bashku me fëmijët, pra aktivitet kreativ ku kanë bërë verore, që po është një fest që te ne në Struk mbahet shumë dhe fëmijët ishin shumë të lumtur për këtë. Pra, siç e kemi postuar edhe në rrjetet sociale, duket që disa prej fëmijëve e kanë bërë edhe vetë atë dhe kanë qenë shumë të lumtur kur ua kemi venduar, i kemi fotografuar dhe sigurisht gjithmonë jam këtu për t'i promovuar këto gjëra gjithçka që bëjmë në faqen tonë Care for Disabled Kids. Sigurisht në rrjetet sociale. Duke qenë se afrohemi nga fundi i emisionit, po unë nuk dua të le të përmend atë pjesën që ne folëm sigurisht për ndërgjegjësimin që ka filluar të ketë një ndërgjegjësim sigurisht edhe tek popullata, folëm edhe për mbështetjen institucionale, por mbase një gjë që shumë pak diskutohet, që të paktën unë ashtu e mendoj, është edhe mbështetja më e gjerë institucionale kur flasim këtu edhe për punësimin e këtyre personave. Sepse në vendet e jashtme, në vendet e Evropës, ne i shohim këto fëmijë, këto persona të cilët janë me aftësi të veçanta, janë punësuar, në vendet të ndryshme janë punësuar, sigurisht sipas asaj që mund ta bëjnë, por në vendin tonë ende nuk kemi arritur në atë nivel. Çfarë mendimi ka edhe qendra edhe ti vetë si aktiviste, si vullnetare, pikërisht edhe për këtë pjesë? Mendon që po i afrohemi kësaj pjesës që do të arrijmë ndoshta në ditë ardhme të shkurtër edhe në këtë pjesë, pra ato të përfshihen edhe në punë, edhe në gjëra të tjera dhe jo vetëm të mbetet vetëm në qendra dhe në aktivitete? Unë jam e mendimit që duhet të përparojmë nga ky aspekt, që patjetër ato fëmijë që kanë aftësi pak më të zhvilluara, duhet patjetër që të punësohen në disa vende ku normal mund të punojnë në bazë të aftësive të zhvillimit të tyre. Unë mendoj që me aktivitetet që realizojmë çdo ditë me qendrën tonë, duke qenë se këto aktivitete janë edhe për zhvillimin e aftësive, edhe të më tutjeshme të këtyre personave, unë mendoj që për një të ardhme të shkurtër do arrijmë shumë shpejt që edhe në vendin tonë, flas për qytetin e Strugës, që këto persona të punësohen në ndonjë vend pune që është e përshtatshme në bazë të aftësive të tyre. Po. E kam vërejtë siç the edhe ti në disa shtete, veçse ka nisur punësimi i këtyre personave dhe ja si për shembull në Kosovë e kemi një shembull edhe më të afërt ku ka një vend, një kafe e hapur, një bar ku punojnë persona me sindromën Down. Pra janë ato që i shërbejnë dhe gjithçka, dhe mendoj që kjo është një shembull shumë i mirë dhe shumë i bukur që ta ndjekim edhe ne për të ardhmen me personat që ne i kemi në qendër. Sigurisht, dhe shpresojmë që të vi sigurisht ky ndërgjegjësimi që ka filluar të rritet, le të rritet deri në atë pikë, pra që të vim deri në atë pikë që të jemi plotësisht sigurisht të barabartë. Për fund, cili është një mesazh i yti për të gjithë qytetarët, po sidomos për të rinjt të cilët mbase stepen për të bërë punë vullnetare? Mesazhi im kishte qenë për të gjithë qytetarët që të jemi më mbështetës dhe më të vetëdijshëm për këto persona, që t'i kyçim sa më shumë në jetët tona dhe t'u japim trajtim të barabartë, siç ato e meritojnë, ndërsa për të gjithë të rinjt u kisha dhënë një mesazh që të kyçen sa më shumë në për punë vullnetare të tilla dhe të ndihmojnë në mbështetjen dhe rritjen e ndërgjegjësimit për personat me nevoja të veçanta. Një mesazh shumë i mirë. Semna, faleminderit shumë, unë të uroj shumë suksese edhe me punën vullnetare edhe me punët të tjera sigurisht që i bën, të uroj shumë suksese, sigurisht edhe qendrës i uroj shumë suksese, sepse me të vërtet po e them të disa të herë, por që e meritojnë, po bëjnë një punë shumë të madhe edhe për të lehtësuar edhe familjarët e personave, por sigurisht edhe për t'i bërë të ndjehen edhe të jenë të barabartë në shoqëri. Faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit, që ndave disa informacione pikërisht për qendrën, që ndave dhe disa mesazhe, sepse ky mesazhi nuk ishte vetëm ky mesazhi që edhe për të fundit, po në të gjithë bisedën besoj që kishte shumë mesazhe të cilat u përcollën, kështu që faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve, kënaqësia ishte imja. Faleminderit.